Përshëndetje njerëz, më të mirë në botë, uroj që të jeni shumë mirë. Në fakt jam shumë e lumtur për arsye sepse më në fund arritëm një kredë dhe gjitha kjo është fal jush, kështu që dua t'ju falenderoj të gjithëve një nga një. Ne të kalojmë shumë mirë së bashku, do të premtoj akoma video më të bukura edhe shpresoj që videot i kemi çdo një javë tani të tutje. Tani jam duke shkruar te Central Park, do u tregoj çdo gjë që do bëj atje. Sa po erdhëm këtu në Central Park tani është shumë gjigant, domethënë nuk kemi për ta parë të gjithë, po do shkoj tek ajo rruga kryesore ku janë ata njerëz që bëjnë ato pikturat, uroj që edhe pjesa e varkave të jetë hapur edhe të shikojmë se çfarë mund të bëjmë tjetër. Kështu që jani me mua tani edhe të shohim nëse kemi fat apo jo për të përfituar. Kisha frikë përse të rrët e kaka mami. Sot në fakt unisa për një ditë me diell, po që vetëm diell nuk ka. Edhe se di pse, madje unisa pak vonë sepse thashë do jetë shumë vapë, sepse temperaturat supozohet që ishin 29 gradë, 27 më thani. Edhe ndërkohë nuk ndihet fare se 27, unë ndihem më pak, diku tek 21, 22 ndoshta. Edhe është goxha freskët, domethënë. Këtu më pëlqen shumë se ka shumë njerëz, po prapë shumë qetësi. Duke qenë se ky park është shumë i madh dhe ka shumë fare hyrje, unë gjithmonë humbas këtu edhe nuk e gjeja asnjëherë atë qendrën, në i thënë që në qendrë, po më duhet të shkojmë nga ana këtej. Përpara se të xhirojmë çdo pjesë tjetër, unë jam shumë në dhimbje, sepse një njerëz që është mbrapa kamerës tani dhe shumë i keq, sapo më bëri me këtë gjën këtu, fërkoj duart me këtë dhe domethënë kjo është thënë, po unë nuk e di se çfarë është. Edhe më ka bërë faqet edhe unë akoma si ka bërë faqet, kështu edhe po më djegin shumë. Po tani ama, unë çfarë do bëj? Do marr thanën, do ta provoj një herë sepse ka thënë që është shumë e mirë. Është pak e thatë, po është shumë e mirë, po unë kam qenë gjëra të thatë, do besoj se kjo do më pëlqej. Do të ha dot kushet? Tani që vërëm haki dhe jemi shumë të lute, mund të vazhdojmë rrugëtimin tonë. Të bërë muzikë ndonë me thënë, po është sa bërë që është. Edhe ky është ajo hyrja që unë një përmenda pak më para e Central Parku.
të organizoj shumë që më dasë, mama. Unë jam shumë e mërzitur, sepse nuk ka asë nga ta me këna, asë nga ta gjagja që bëni karikaturat, ishte vetëm njeri, po që ata nuk i bëni të bukura. Edhe unë jam shumë e mërzitur në këtë moment. E jeni bashkoni mërzistime. Foto për baby. O, edhe këto. Sa duat të shkoj edhe unë. Si shikoni këtë vendin këtu? Kjo është vendi që nëse hapni Instagramin tim dhe shikoni foto ime parë fare fare, është tek ajo fema aty. Dhe kam bërë foto këtu dhe kemë edhe gjithë shka duke shikim e sërrava. E gjithë. Si kjo foto këtu? Tek ajo fema aty. Është i mbyllur tani. Edhe ne nuk do ikim dot atë. Por ndërkohë unë kisha premtuar se do vinim këtu. Kështu që një ndër këto ditët e tjera, ndoshta javën tjetër apo nuk e di, do hedh një vlog tjetër që ta plotësoj gjithin. Tani ka ardhur momenti që ëndrat i bëjmë realitet, kështu që po shprehim një dëshirë nëse kemi ndonjë monel të vështirë. Këtu për momentin, falem që sa më bukur, ju dua shumë pa fund, po të shihemi si të mbolemi ditën e radhës.